Përshëndetje të ndëruar shikues, nisim edicionin e orës 17. Për herë të parë, Radio Televizioni Shqiptar ka kanalin e tij në platformën Spotify, por si mund të futemi dhe të shohim prodhimet e Radio Televizionit Shqiptar në këtë platformë? Detajet i sjell Kronika. Prej ditësh tashmë Radio Televizioni Shqiptar ka kanalin e tij në platformën Spotify, por si mund të futemi dhe të shohim të gjitha prodhimet e RTS-s në këtë platform, leta demonstrojmë. Klikojmë platformën Spotify dhe hapim linkun ku na shfaqet platforma. Shkojmë te kërko dhe shkruajmë RTS Podcast ku na shfaqet logoja jon, teksa na dalin të gjitha materialet e ngarkuara, si radionovelat dhe radiodramatizimet, teksa mund të klikojmë ato që dëshirojmë të dëgjojmë. I njëjti proces funksionon edhe për festivalet, ku fillimisht janë ngarkuar këngët e plota të festivalit të fundit, Fest 62, ndërkohë që në pak ditë do të ngarkohen edhe këngët e 15 festivaleve të fundit. Ndërkohë, duke vizituar media tona online, mund të gjeni linkun për katës i cili ju fut me njëherë në Spotify, edhe në kanalin zyrtar të RTS-s në YouTube, mjafton të klikoni linkun e shfaqur. Për herë të parë, Radio Televizioni Shqiptar ka kanalin e ti në platformën Spotify, teksa të gjithë shqiptarët kudo ku ndodhen, tashmë kanë mundësinë që të shohin të gjitha prodhimet e Radio Televizionit Shqiptar, jo vetëm ato aktualet, por edhe ato të viteve të kaluara. Ndërkohë që sezoni turistik po troket, Bashkia e Lezhës ka marrë të gjitha masat e nevojshme për t'i paraprirë mbarvajtjes së tij me lidhjen e kontratave të reja dhe ndarjen e parcelave me subjektet private që do të shfrytëzojnë rrërën. Pjesa më e madhe e bregdetit e Lezhës do të shfrytëzohet nga subjektet private edhe gjatë sezonit turistik të këtij viti. Ndarja parcelave është bërë dhe vjon lidhja kontratave të reja me subjektet që do të shfrytëzojnë rrërën. Ky fakt bëhet i ditur nga autoritetet e bashkisë, sipas të cilëve ka patur një interes të lartë për shfrytëzimin e plazhit nga privatët. Subjektet kanë treguar interes permanent edhe në fakt kanë aplikuar dhe të gjitha stacionet e plazhit, le të themi, janë të zëna. Aktualisht që po flasim, kemi fatyruar shumicën prej tyre, ki në konsiderat këtu edhe kontratat të cilat janë 5-vjeçare për subjektet që i kanë lidhur në vitin 2021. Bashkia e Lezhës bën me dije se nuk do të ketë tolerime ndaj subjekteve që nuk respektojnë kriteret e përcaktuara në kontratë, çka është më kryesorja, vërojtuesi i plazhit. Kontrata përcakton qartë me gjithë cilin prej tyre, e përpasoj, duke qenë se i kemi komunikuar individualisht gjithë secilit, i kemi bërë me dije edhe task force-n sporadike që do ngrej Bashkia e Lezhës për të verifikuar edhe për të monitoruar këtë proces. Në të gjithë bregdetin e Lezhës, me gjatësi 26 km, nga Rana Hedhun deri në Tale, ka mbi 200 stacione plazhi, ku referuar ligjit në fuqi, 80% do të shfrytëzohen nga privati dhe 20% do të jenë plazhe publike. Afrimi i sezonit turistik ka rritur shqetësimin e AKU-s që bën thirrje për denoncim të subjekteve në rast të tregtimit të madhrave të skaduara. Afro 620 inspektime janë kryer vetëm në 2 muajt e fundit nga Drejtoria Rajonale AKU-s në Durrës me synim ndërgjegjësimin e operatorëve të biznesit ushqimor për respektimin e legjislacionit në lidhje me sigurinë ushqimore. Nga kontrollet e kryera në subjekte të ndryshme janë sekuestruar afro 5 ton mallra ushqimor. Nga këto inspektime janë marrë 192 palëmrime ndaj bizneseve. 6 masa janë me gjobë, 1.350.000 treja, 4.9 ton mallra janë të bllokuara dhe 6.5 litra janë të lëngshme. Kanë qenë mallra të skaduara. Në prag të sezonit turistik, pritet që të rritet aktiviteti tregtar i subjekteve të biznesit ushqimor. Drejtori i AKU-s Durrës ju bën thirrje qytetarëve që të denoncojnë rastet kur hasin mallra të skaduara. Jo më larg se dje kishim një denoncim, një mini market e bëm bashkëpunim me krimin ekonomik, kishte mallra të skaduara. I konfiskuam, i vëm dhe masën gjobë, 300.000 lekë të reja. Në bazë të planit të hartuar, kjo drejtori kryen kontrole periodike në të gjithë zonën që mbulon qarku Durrës. Bujtinat familjare në Gjirokastër po preferohen gjithnjë dhe më shumë nga turistët e huaj. Ata thonë se ndihen mirë ku strehohen pranë një familje vendase dhe u pëlqen mikpritja.
Në qytetin e Gurt bujtinat familjare po preferojnë gjithnjë më tepër nga turistët e huaj, çifti francez Guillaum dhe Clemence kanë zgjedhur në vend të hotelit të qëndrojnë në bujtinën e familjes Sulejmani në lagjen Varosh të Gjirokastrës. Ata thonë se vizita në Gjirokastrë ka qenë shumë e veçantë dhe se qëndrimi në një shtëpi familjare i bën ata të ndihen më komod. Kemi një javë që po qëndrojmë në Shqipëri, dje fjetëm këtu, po na pëlqen shumë, njerëzit na duan shumë dhe kjo na bën të ndihemi mirë. I come from France. Kemi ardhur nga Franca, zgjedhim shtëpi familjare që të ndihemi më komod. Ushqimi që na ofrohet është i shishëm dhe bio. And yeah, if we have time. Familja Sulejmani në bujtinën që ka çelur prej 3 vitesh, tashmë mirëpret vizitor të ardhur nga vende të ndryshëm të botës. Administratorja Majlinda thotë se nga viti në vit numri të huajve rritet dhe se rezervimet për këtë vit kanë qenë të shumtë. Janë rritur goxha prenotimet, për ne është viti 3 dhe shikojmë që ka më shumë ardhje, po thuaj se nga gjitha vendet Europës e të botës. Dhe ndikon shumë dhe kjo shumë lëshmëria e bujtinave, hosteleve, hotelerit, ne përshtatemi në fakt që të japim atë frymën e shtëpisë. Turizmi familjar po shndërrohet në një prej formave më të pëlqyera për turistët e huaj. Ai tashmë përfaqëson burimi kryesor të punësimit dhe të ardhurave për familjet që e praktikojnë. Shtëpia e lindjes shkrimtarit Ismail Kadare në Gjirokastër kanë gjallur një interes tepër të lartë si për vendasit dhe për të huajt. Kjo periudhë ka shënuar një rritje prej afro 30% të vizitorëve krahasuar me një vit më parë. Ndodhemi në shtëpinë e korifeut të letrave shqipe Ismail Kadare, ku vizitues shmëria nga turistë vendas për kryesisht ata të huaj është çdo ditë edhe më e lartë. Muzeu i Kadares është një nga destinacionet kryesore i vizitorëve vendas dhe të huaj. Sipas përgjegjësit të Bruno Pietri, kushdo që vjen në Gjirokastër në agjendën e destinacioneve turistike vendos edhe shtëpinë e gjeniut të letrave shqipe Ismail Kadare. Gjatë periudës së parë të këtij viti ka patur një fluks turistësh rreth 30% më tepër krahasuar me vitin që shkoi. Kemi diku tek 20-30% më tepër vizitorë se një vit më parë, por dhe këto dy javët e fundit kanë qenë pozitive. Mund të them që është shtuar numri i vizitorëve të huaj pranë shtëpisë Kadare, sepse më tepër gjatë kësaj periudhe kemi pasur vizitorë vendas, por dhe shqiptarë të Kosovës që duan të shohin nga afër kush është rritur Ismail Kadare. Pietri u shpreh se vizitorët që vinë kanë lexuar librat e Kadares dhe janë më kurioz për të parë dhe prekur nga afër shtëpinë ku ai ka jetuar. Më tepër janë ata vendas të cilët kanë ardhur 2 ose 3 herë, pasi dhe duan të prekin nga afër atë ndryshim që është bërë në muzeun Kadare, por bien familjarët e tyre, miq nga jashtë, por dhe vizitorët të huaj kemi pasur të cilët vinë për herë të dytë apo të tretë në shtëpinë Kadare. Shtëpia muzeje Ismail Kadares u bë e njohur kryesisht nga romani i tij Kronik në Gur, pasi në të autori përshkruan pjesë nga jeta e tij. Këshilli Bashkiak i Kurçës ka marrë disa vendime të rëndësishme lidhur me programet e sërimit që ofron kjo bashki në përfitimin e grantit të menjëhershëm për banesat me kosto të ulët për 19 familje. 19 familje në bashkinë e Korçës do të përfitojnë grantin e menjëhershëm nga shteti, duke lehtësuar kështu blerjen e banesave me kosto të ulët. Gjatë vitit të kaluar për të përfituar nga ky grant, janë kryer 24 aplikime, nga të cilat 19 janë shpallur fituese, duke e përfituar si grant të menjëhershëm 10% të kostos së apartamentit dhe në disa raste 20% të kësaj kostoje. Vendimi është marrë ditën e sotme në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, ku janë sqaruar edhe kategoritë përfituese të këtij granti. Granti menjëhershëm është një instrument financiar i cili lehtëson blerjen e banesave me kosto të ulët për disa familje me këto kategori. Ata që kanë në gjirin e tyre familjar një person me aftësi të kufizuar, një individ me statusin e jetimit që në momentin e aplikimit nuk ka mbushur moshën 30 vjeç, kryetari i vetëm kur kanë ngarkim fëmijë nën moshën 18 vjeç, familje të komunitetit rom dhe egjiptian, familjet të punonjësve të policisë së rënë në detyrë, fëmijët në përkujdesje të Republikës sipas ligjit në fuqi. Granti menjëhershëm akordohet nga buxheti i shtetit nëpërmjet Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Po në këtë mbledhje të Këshillit Bashkiak të Korçës janë miratuar edhe 2 familje që përfitojnë subvencionimin e qiras, si dhe 4 familje që përfitojnë nga subvencionimi interesave të kredisë.
Nxitja e vajzave për të zgjedhur një profesion bëri bashkë në një aktivitet nxënës nga shkollat profesionale dhe shërbimeve në Korçë, si dhe shkollat nëntëvjeçare në qytet. Bëhu profesioniste u titullua aktiviteti zhvilluar nga shkolla profesionale e shërbimeve në Korçë, sot në ditën ndërkombëtare të vajzave. Një grup vajzash të kësaj shkolle, por edhe vajza nga shkollat nëntëvjeçare, u drejtuan pranë institucioneve dhe bizneseve për të parë nga afër dhe për të kryer procese konkrete të profesioneve që ato kanë zgjedhur apo që mund të zgjedhin. Ato vajzat që nuk janë me mesatare shumë të lartër mund të zgjedhin këtë degë sepse kanë përfitime si në mësime dhe në profesion ose në aktivitetet që ne zhvillojmë. Nxitja e vajzave për të zgjedhur një profesion është qëllimi i këtij aktiviteti, që është mbështetur edhe nga shoqata Unë Gruaja. Është një përgjegjësi e gjithë shoqërisë për sa i përket rritjes së shkallës së edukimit dhe të ndërgjegjësimit që vajzat në veçanti, por edhe të rinjtë në përgjithësi duhet të kenë për arsimin profesional. Shkolla profesionale shërbimeve në Korçë është në proces promovimi, duke e bashkëpunuar edhe me shkollat nëntëvjeçare, ku mësuesit e karrierës janë duke nxitur zgjedhjen e profesioneve. Sot është koha vajzat të vlerësojnë se sa e rëndësishme është të keni një profesion. Dhe pikërisht ne kësaj mëshojmë. Jemi në ditët e promovimit dhe unë gjej rastin të falenderoj edhe bashkëpunimin me shkollat nëntëvjeçare për mënyrën se si bashkëpunojmë mësuesit e karrierës për të bërë të mundur organizimin e këtyre ditëve të veçanta me shumë interes për të gjithë ne. Zgjedhja e një profesioni konsiderohet një zgjedhje zgjuar për të rinjtë për shkak të kërkesave të larta që ka tregu i punës për profesionistë të fushave të ndryshme. Shkolla profesionale Hamdi Bushati ka organizuar sot në kuadër të ditës së vajzave një panajir me punimet e nxënësve të saj. Qëllimi i këtij aktiviteti ishte promovimi i degëve të kësaj shkolle si hoteleri, turizëm dhe tekstil konfeksion. Shkolla Hamdi Bushati tashmë ka kthyer në traditë që data 25 prill të jetë dita vajzave, ku në kuadër të kësaj dite të zhvillohen aktivitete të ndryshme. Në bashkëpunim me ZVA Shkodër dhe bizneset, Shkolla Profesionale Hamdi Bushati zhvilloi një panajir ku nxënësit prezantuan punimet e tyre. Kemi prezantuar tre drejtimet tona, tekstil konfeksion, hoteleri, turizëm dhe ekonomi biznes. Nxënësit e ekonomi biznesit po prezantojnë një startup që kanë fituar, vajzat e tekstil konfeksionit punimet e tyre, ndërsa hoteleria, turizmi me gatimet që ata më së miri din të bëjnë. Nxënësit prezantuan para pjesëmarrësve punimit që kishin realizuar me aq kujdes. Prezantoi pjesën e ekonomi biznesit dhe jap informacion për pjesën e nxënësve të cilët kanë dëshirë me vazhdu këtë degë. Unë kam vazhdu këtë degë me mendimin që kam me kenë një ekonomist të ardhshme, duke pa që shkolla na ofron shumë mundësi. Këtu janë disa nga punimet, që nisje, punime me grep, riciklimet ndryshme se qendro, gjona. A shumë degë bukur e lezetshme për ata që e kanë me dëshirë. Natyra e aktivitetit për ditën e vajzave në Shkodër është një përpjekje e përbashkët midis shkollës profesionale Hamdi Bushati, bizneseve partner dhe shkollave të arsimit të detyrueshëm për të inkurajuar vajzat e klasës së 9 të eksplorojnë dhe të përjetojnë profesione të ndryshme në fushat e hoteleri, turizëm dhe tekstil konfeksion. Në dëllin gjë tre muajve të parë të vitit 2024, afro 8% e 105 grave të moshës 40 deri në 49 vjeç që janë ushtruar testit të HPV-s, kanë rezultuar të jenë bartëse të virusit human papiloma. Një nga programet kombëtare që po zbaton Ministria e Shëndetësisë në Shqipëri është edhe ai debistimi të kancerit të qafës së mitrës përmes testit të HPV-s. Vetëm gjatë periudhës janar-mars 2024 në Delvin janë nështruar këtij testi 105 gra të moshës 40-49 vjeç, 7 prej të cilave kanë rezultuar me problematika. Klementina Meço, kryeinfermierja e Qendrës Shëndetësore Delvin, thotë se kjo është arritur fal një pune të madhe ndërgjegjësuese duke bseduar der më der me gratë e kësaj moshe. Në të katër qendrat shëndetësore si një VKSH janë kryer teste 105 teste të HPV-s. Dhe kjo është një rezultat i kënaqshëm pasi janë dhe zona të thella dhe gratë ku ju thua nuk përtojnë. Janë ndërgjegjësuar, ne kemi zbuluar dhe raste më pozitive, të cilat na mërzisin pak, por megjithatë është për të kënaqur sepse kapen raste dhe në fazat e hershme dhe shërohen. Nuk kanë munguar rastet as kur janë shënuar humbje jete nga kanceri mitrës, ndaj dhe apeli që vjen nga Meço është për kontrole të vazhdueshme.
kemi pasur dhe raste për të cilat nuk kemi të kënaqura, kanë humbur jetën. Prandaj do t'ju bëja një thirrje të gjitha grave, nënave të reja, të moshës nga 40-49 vjet, e cila është futur në program, të paraqiten pranë konsultorit të gruas dhe të bëjnë këtë test sepse është pa lek, është një test që bëhet falas dhe t'i kushtojë rëndësi shëndetit. Që prej fillimit të aplikimit të vaksinës ndaj HPV në Delvin janë kryer mbi 50 doza. Arsimi profesional po tërheq për herë dhe më shumë interesin e të rinjve. Lidhja e dijeve të marra në bankat e shkollës me vendin e tyre në zbatim janë pika e fortë e 18-vjeçarit Drini Mehmeti, nxënës i shkollës Arben Broci. Drini Mehmeti studion në vitin e 4 në degën shërbimi mjeteve të transportit në shkollën e mesme profesionale Arben Broci të Shkodrës. Dërsa para dite praktikon zanati në shkollë, pas dite këto ide i zbaton në servisin e ti privat, ku punon së bashku me të atin. Kja është një degë si më përshën shumë, se baba është marrët me këtë punë, kam servisin tim, në është një ardhme e mirë për mu. Si fillim me babën, se baba ka servisin, ale hapat e parë prej babës, ma një shkollat një manë për pjesën tjetër. Diploma, ma është dirë për momentin për mu, është elektrike, si duhet me i kap të pjesë elektrike, se këta si në junë për veti. Ma një këta tjerat, avash. Me iniciativën e tyre, ky grup nxënësish kanë arritur që të bëjnë modifikimin e këtij mjeti, i cili më herët ishte jashtë përdorimit. Ky është një mjet që ka vënë dalën jashtë përdorimit, edhe me iniciativën e shkollës edhe vetë të në studentave, arritën që të bëjnë një lloj modifikimi, jo vetëm që ta ndezin, ta çojnë në kom si makinë, po edhe kanë modifikuar sistemin e ndezjes, sistemin e ushqimit, sistemin e ecjes, këtë vit më vjen vitin e 4. Se cili pa jetin ose në grup, me hapë servisin e me punu, edhe me mullu 90% punimeve që kërkon sa tajgu. Shkolla Arben Broci ka 415 nxënës të elektroteknika, hidroteknika, dega ndërtimit, teknologjia informacionit dhe komunikimit, si dhe shërbimi i mjeteve të transportit. Në Universitetin Luiq Gurakuqi u zhvillua konferenca studentore Gjeografia për të gjithë. Në të u trajtuan disa nga çështjet më të ndjeshme të lidhura me mjedisin dhe klimën. Në Bibliotekën Shkencore të Universitetit të Shkodrës u organizua nga Departamenti i Gjeografisë konferenca studentore Gjeografia për të gjithë. Arsimimi, mjedisi, rreziqet natyrore ishin disa nga temat që u trajtuan në të së bashku me evidentimin e problematikave të lidhura me ndryshimet klimatike. Temat janë të atyre çështjeve me të cilat merret gjeografia, edhe përgjigjet edhe të përpiqet edhe të japë përgjigje, sikurse për çështjet e ndryshimeve klimatike, të trashëgimisë natyrore dhe kulturore, aspekte të planifikimit urban, të zhvillimit të qëndrushëm, të zhvillimit të turizmit. Rektorja Raimonda Këqira tha se konferenca synon të ndikojë në mbrojtjen e mjedisit. Jam e bindur se kjo konferencë studentore synon të bashkohet lëvizjes së fuqishme mjedisore në botë për të nxitur ndryshime transformuese për njerëzit dhe planetin, duke pasur në fokus edukimin dhe sensibilizimin e opinionit publik. Mbi rëndësinë e lidhjes mes arsimit para universitar dhe ati universitar, foli edhe drejtoria e zyrës vendore të arsimit Shkodër, Brisela Kadia. Lidhja ndërmjet arsimit para universitar me atë universitar është duke u forcuar dhe konsoliduar, duke qenë se universiteti tashmë ofron edhe zhvillimin profesional të mësuesve. Gjatë konferencës, studentët e degës së gjeografisë prezantuan punime e tyre të lidhura me çështje dhe tematika të lidhura me mjedisin. Punimet shkencore të studentëve me rezultatet më të larta të Fakultetit të Edukimit dhe Filologjisë në Universitetin e Korçës tashmë janë të botuara në një antologji. Universiteti Fanoli ka botuar antologjinë e dytë letrare që vjen nën titullin Kërkimi shkencor në letërsi. Botimi vjen si një projekt i ndërmarr nga Fakulteti i Edukimit dhe Filologjisë me qëllim nxitjen dhe promovimin e talenteve krijuese të studentëve. Kërkimi shkencor është shumë i rëndësishëm për studentët, se këto stimulojnë të ata përpjekjet, thellimin në fushën e dijes, vendosin e një balance midis bashkëpunimit dhe punës individuale, shmangin e plagjaturës dhe shumë aspektet të tjera që janë të rëndësishme. Por më rëndësishme është që ata në përmjet këtyre punimeve nëziten që të
doktorohen, të pra të ndjekin studime doktorale, të punojnë në tema diplome, madje të jenë edhe më të konkurrueshëm se të tjerët në tregun e punës. Janë libra të cilat qëndrojnë jo vetëm në duart e studentëve, por bëjnë pjesë e bibliotekave, ilustrojnë një dëshmi të asaj pune, jo vetëm krijuese, por edhe hulumtuese, kërkimore shkencore, e cila lidhet drejt për drejt edhe me procesin e mësimdhënies dhe kërkimit shkencor në Fakultetin e Edukimit dhe të Filologjisë. Projektet të kësaj natyre nxitin dhe stimulojnë dëshirën dhe pasionin e studentëve për të qenë të realizuar në rrugtimin akademik që ata kanë zgjedhur. Ky është botimi i dytë me punime shkencore dhe përmban 18 të tilla, ndërsa botimi i parë ka ardhur në titullin Laboratori i Krijimit Letrar, ku përfshiheshin krijime në poezi e prozë. Shfaqja e zbulimit i Selsan Orapit ka shënuar nisjen e sezonit teatror për vitin 2024 për Teatrin Mbylljes të Fierit. Ky sezon do të zgjas rreth 7 muaj dhe do të përfundojë në tetor në Festivalin e Aktrimit Apollo. Do të thua gjithë jetën. Në këtë sezon teatror, publiku fjerak do të ndjekë 4 premiera dhe 6 shfaqje rivenjen në skenë, të cilat janë vepra të produksioneve teatrore të shpallura fituese të thirrjes për aplikim për mbështetje financiare nga bashkia në kuadër të projektit Ejan Teatr të Drejtorisë së Artit dhe Kulturës. Bëhet fjalë për shfaqjet më të mira që janë sot në skenat ose që shfaqen në skenat teatrore të vendit dhe janë rivonje 10 vjet martesë, Vanja Sonja Masha, 7 minuta, martesë me kushte, zbulimi dhe vetmi në perëndim. Ndërsa premierat na vijnë nga regjisorët Besnik Bisha, Aldi Hysotoçi, Leka Bungo, Armand Bora dhe Nasër Shatrolli. Përzgjedhja e produksioneve fituese është bërë nga bordi teatror i këtij projekti me emrat e shquar të artit skenik, të cilët kualifikuan pozitivisht 11 produksione teatrore të aplikuesve për financim. Shfaqja parë e këtij sezoni, Zbulimi, është ndjekur me interes të madh nga publiku fjerak në një sallë të tej mbushur dhe pas një kohe të gjatë pa shfaqje teatrore. Edhe kjo shfaqje është pikërisht në thelb ka familjen dhe ajo që i mungon familjes sot është komunikimi. Mungesa e komunikimit bëri që kjo familje të ishte gati e shkatruar. Dhe ky është një mesazh që për gjithë ata që duan të kenë një familje të shëndoshë, duhet të flasin me njëri tjetrin, të komunikojnë edhe të shprehin ato që kanë. Kjo shfaqje do të jetë edhe mbrëmje e sotme, ndërsa publiku i Fierit do të shijojë imagjinën e artit skenik çdo javë deri në fund të muajit tetor. Në Elbasan ka nisur edicioni i tretë i Albanian Dance Competition. Marrin pjesë 10 trupa, mes të cilave trupa e shkollës kombëtare të baletit Tiranë dhe trupa e baletit nacional të Kosovës. Për 5 net, nga mbrëmja e Semërkurës e deri më 29 prill, skena e teatrit Skampa në Elbasan do të përjetoj emocionet e vallëzimit profesionist. Organizatorët janë kujdesur që edhe në këtë edicion të tretë, Albania Dance Competition, të ruajnë dhe të përmirësojnë standardet estetike, përmbajtësore dhe interpretative. Mundohemi të zbulojmë një gjuhë të padeshifruar nga përditshmja e njerëzve të tjerë dhe mundohemi që këtë gjuhë të padeshifruar nga të tjerët ta inkurajojmë edhe ta afrojmë drejt një kuptimi i cili është përjetues emocional, por edhe një drejt një kuptimi i cili përmbush edhe shijet e spektatorëve. Për koreografin dhe balerinin Blerant Hazizi, përvoja si emigrant i paligjshëm në Greqi që në moshën 14 vjeçare, duke kaluar në këmbë përmes maleve, ka mbetur shumë e fortë dhe traumatike, ndaj dhe ka zgjedhur ta përkthej dhe në gjuhën e lëvizjeve. Mundohem gjithmonë me këtë temën e emigrimit të bëj punë, të sjell nuanca në punët që bëj gjithmonë. Shumë kompakte dhe shpërndar një energji që më edhe mua më dha forcë dhe duhet të them që edhe kjo solo që unë interpretova sot ishte edhe pak emocionale gjithashtu që unë përgjithsi nuk e se kam këtë po thjesht u emocionova. Në këtë organizim marrin pjesë 10 trupa, mes të cilave trupa e shkollës kombëtare të baletit të Shqipërisë, trupa e baletit nacional të Kosovës, kompani dhe individë të ndryshëm, të cilët synojnë të japin një dinamik tjetër tregut shqiptar në fushën e koreografisë. Etyti i ditës së sotme në si pamje nga rruga e vjetër Kukës Tiranë. Thank you.
Në secilën e ditës do të ndiqni pranverë me këngë. 23 artistë shkodranë sjellin këngët më të bukura ndër vitin nga muzika e lehtë shqiptare dhe ajo botërore, dedikuar nënës, dashurisë, luleve dhe pranverës. Bashkë ndajemi këtu për t'u takuar në edicionin e orës 21.